dhe ai snajperisti, më ka kërku mu, po fati, unë besoj që forca e perëndisë u kom atë, unë një mund me kap një gure edhe ka vrar njërin afër meje. Aktiviteti jam u kon, unë më kon nacionalist, organizatori i demonstratave që nga viti 1981, unë jam qaj për ata që jenë kon aktivist demonstratës që batëm të shu një bagera atje në break dealit, edhe ai snajperisti më ka kërku mu, po fati, unë besoj që forca e perëndisë u kon atë, unë një mund me kap një gure edhe ka vrar njërin afër meje. Po jenë kon disa fenomene që më kanë shtyjë masanene edhe me menu pse është kështu. Unë më konë në lagjën kodra dilit atere, atere u konë rruga të menza e studentve të ju ndërtu dhe ka pas kaldrem, këna pa bo barikadat malë dhe atere u konë një loj lufte civile. Une jemi certifikum shërim natyror japonez, po u konë diçka që me të vërtetëm ka vra shumë, se kërë këmë ha praksën time kanë orë shumë njerëz që kanë tregu të vërtetën. Edhe vërteta u konë shumë e hidhur. Gjerë konë edhe shqiptar, edhe sërb, edhe boshnjak, edhe vërteta u shumë e hidhur. Nësë du më marrë me vërtetën dhe përshdo dhe t'i lutën Zotit, që edhe pashka dhe t'arë tonë të qia tonë ati harrojnë. Se e vërteta letë metet, mos të merën me t'kallumën, po të merën me t'armën. Që kjo është edhe misioni jam, shka ne unë po du. Po du mi të thonë do të vërteta që ju mundi mi vërtetu, se pa dëshmit jam. Une për shambull një këm pas, unë këm pa diçka, që po bëhet një diçka keqe dhe më ka dasht. Edhe ato ku njëzit s'kam besu që mundi të më bo një më fut. Edhe u konë që për shambull në fshatin Bedat, u konë një miki jemi që ka dasht me vra bashkë vihërën teme. Edhe une i këmë thonë që e shërajat njëri dhe faktikisht që ashtu ka ndodhaj, 2 vjetë s'ka folë me thonë, une i më shku e këmë trajtu, une i këmë kalzu që ka po shëhaj. Që ka po shëhaj dhe kërë ka marrë vesë që ka po shëhaj. Edhe i këmë shti me të regu me anëzirat atë keshtit, po edhe i këmë të regu që nuk është e vërtetë. Ai pa i këtë disa plaka që pja përdunojnë grune dhe ju kishë bo vjera jam në fantazinë e tina. Edhe ai është në gjithë sekundë potencial. Po edhe rasi tjetër në fshatë që mundi ju me hullumtu dhe me gjithë, në fshatin Bedat, në testani i rjatë në Shqipëri,